Do doja që në gardë të kisha kundërshtar, kështu është prerur kandidati Partisë Socialiste për Bashkinë e Shkodrës, Valdrim Pietri. Duke u përgjigjur pyetjeve të gazetarëve, ai pohoi që Gara Parival nuk ka qenë në dëshirën e tij për një zgjedhje opozitës. Po tashmë jam kandidat zyrtar i Partisë Socialiste për Bashkinë Shkodrës, jam më i nderuar dhe më i vlerësuar për këtë kandidim. Kjo është një ndër ato mundësitë që të vjen një herë në jetë. Sigurisht që do doja shumë të kisha kandidat përballë, absolutisht do ishte një garë shumë e bukur që do luftonte projekti me projektin për zhvillimin e qytetit. Dhe jo të merrim hyri syri garë. Çka ke bërë ti, çka kanë bërë? Por më në fund të kishim një garë demokratike qytetare që luftonte projekti i kandidatit Partisë Socialiste me projektin e kandidatit të Partisë Demokratike. Dhe duke pasur konkurrencë të projekteve, atëherë secili prej nesh do ishte më i kujdesshëm për të bërë diçka më të mirë për qytetin. Nuk jam komod, doja vërtet kisha dikë përballë, por nuk është zgjedhje e imi, është zgjedhje e tyre që vendosin të bojkotojnë procesin e zgjedhjeve. Shkodra këto dy vite është pagëzuar me emrin Palermo e Shqipërisë për shkak të situatës së nxehtë të krimit. Vetë kryetari i Bashkisë së Shkodrës, Voltan Ademi, ka deklaruar se shkërcënuar nga bandat. I pyetur nëse i friksohet një situatë të tillë në një të nesërme, Pietri deklaroi se nuk i friksohet asnjë personi dhe asgjë nuk mund ta ndalë atë që ti shërbej qytetarëve të Shkodrës. As nuk më frikson, as nuk më ndal për të bërë punën tim në zbatim të ligjit dhe në realizim të projekteve për të mirë të banorëve të nesërm dhe të drejtë të qarkut Shkodrë, të Bashkisë Shkodrë. Ndërsa nëse fiton Partia Socialiste Shkodrën pas shumë vitesh, Valdrim Pietri e ka cilësuar si një moment historik.